BDI Dega në Gustivar ka mbajtur një konferencë për shtyp për të vlerësuar punën 2 vjeçare të Arben Taravarit në krye të komunës së Gustivarit. Adis Ismaili, antar i Degës dhe këshilltar në Këshillin e Komunës së Gustivarit nga radhët e BDI-s, ka akuzuar pushtetin aktual lokal për keq menaxhim brenda këtyre 2 viteve, si dhe për mos përmbushje të premtimeve të dhëna para qytetarëve. Sipas Degës së BDI-s në Gustivar, gjendja faktike në këtë komunë është ndryshe nga ajo që prezanton kryetari i komunës. Pasi u bën më shumë se gjysma e mandatit të udhëhequr nga Alianca dhe VMR-ja, qytetarët janë thellë të zhgënjur nga keq menaxhimi i komunës nga ky pushtet. Për më shumë se 2 vite nuk kanë arritur as 10% të realizimit të premtimeve utopike që bëhen në fushat para zgjedhjeve të vitit 2017. Të kishte qenë barometër i punëve Facebooku, i kryetarit, i lumë qytetarëve dhe lumë për ne. Por e theksoj se realiteti në teren është krejtësisht ndryshe. Ai flet për 10 kilometre rrugë të asfaltuar, qytetarët nuk i shohin. Flet për 10 kilometre kanalizim dhe ushqelsa, këtu duat t'ja rikujtoj se mundet të na mashtroj se janë nën tokë dhe nuk shihen. Flet për pastërti në qytet, ne do t'i cekim vetëm një rast ku afaristët e kësaj rrugë për fat janë të gjithë shqiptarë dhe banorët e kësaj lagje ballafaqohen me pluhurin e rrugës çdo ditë. Ja e pyesim thjesht dhe hapur. Sa herë në vit lahet rruga Beliçica? Qytetarët e Gustivarit, sado që kryetari mundohet t'i gënjej me projektet virtuale, e din shumë mirë se me çka përballen në teren. Duke filluar me rrugë krejt pluhur, me mbeturina gjithandej, me gropa goditse të panumërta në qytet, në lagje të pandriçuara ose restriksion që u bëhet nga ana e komunës me ndriçimin publik. Nga ky nivel komentuan edhe përpunësimet në administratë dhe në arsim. Me qëras, theksuan se në vend të depolitizimit për të cilën zotohi kryetari Taravari, vendet e punës po plotësohen me ushtar partijak. Premtoi dhe mundohi të gënjej opinionin kinse ka bërë depolitizimin e administratës dhe arsimit. Përkundrazi, të gjithë punësimet në administratë, udhjetësit në ndërmarje dhe drejtorët në arsim i ka ushtar partijak me fakte të pakundërshtueshme. I njohim mirë qytetarët e Gustivarit. Shtoj kësaj situate dhe internimet që u bën administratës paraprake, raste për të cilat është i njohtuar i gjithë faktori ndërkombëtar. Sot e pyesim zotri kryetarin. Çka ndodhi me ekotransportin urban? Çka ndodhi me deponin Rusino? Nga ajri ndotur dhe mbeturinat ere keqe kundërmon gjithande. Urojmë të mos përballemi me ndonjë epidemi. Çka ndodhi me hapjen e fabrikave të reja dhe revitalizimin e fabrikave të vjetra? Çka ndodhi me përmirësimin e kualitetit të ujit për pije? Çka ndodhi me përmirësimin e kualitetit të ajrit? Çka ndodhi me funksionimin e kazinove? U mbyllën apo ushtohen ende? Ishin këto premtimet apo manipulimet e Taravarit në fushatën zgjedhore të vitit 2017? Aja akuzoi kryetarin e komunës për shpenzimin jo produktive të buxhetit të komunës, për mos realizim të premtimeve parazgjedhore dhe për mungesë të investimeve kapitale. Kryetari i Facebookut për këto 2 vite ka dëmtuar rënd buxhetin e komunës duke realizuar shpenzime të shumta jo produktive, shpenzime pa ushale, pa procedura tenderiale dhe shumë keq përdorime të tjera për të cilat ka vëreqje nga revizorët shtetëror. Krenohet se ka realizuar investime të mëdha kapitale, po për fat të keq qytetarët nuk i shohin dhe nuk i prekin ato, pasi që ky lloj investimi është fiktiv veç në letër. Rritje kjo e rrejshme pas 2 ribalanceve dhe pas miliona mjeteve të transferuara nga qeveria në buxhetin e komunës. Tani kjo udhëci lokale ka dhe shumicën e këshillit, Dega e BDI-s në Gustivar, porositi që ata të mos se vazhdojnë të luajnë rolin e viktimës, por të punojnë për ata që e kanë premtuar para qytetarëve. Në vizuan se dhe gjatë periudhës në vazhdim do të ndjekin punën e kryetarit të komunës dhe në mënyrë permanente do të njoftojnë qytetarët me ato që ka po ndodhë sipas tyre realisht.